Mbipopullimi i burgjeve dhe ambienteve të paraburgimit përbën një sfidë të madhe për sistemin e drejtësisë penale në Shqipëri. Kështu është shprehur nga Korça Zv kryetari OSBE-s në Shqipëri Robert Wilton gjatë një takimi me gjykatësit dhe prokurorët e rrethit. Mbipopullimi i burgjeve edhe ambienteve paraburgim është një sfidë të madhe për sistemin e drejtësisë penale në Shqipëri. 1927 autorët e akteve kriminal më shumë se kanë kapacitet. Ky është një kërcenim nga ndaj drejtat individ. Dënimet alternative nuk konsiderohen më tabu për gjykatën e rrethit gjyqësor në Korçë, fal projektit pilot drejtësi pa vonesa. Ka mënyrë më të mirë se sa dënimet alternative, pra si një formë për reintegrimin e personave të dënuar. Tashmë dënimi alternativ nuk konsiderohet më tabu, garanton kosto sociale më të vogël, kosto ekonomike më të vogël dhe për më tepër përmbush qëllimin e dënimit. Mënyra e zbatimit të dënimeve alternative dhe mbikëqyrja elektronike të dënuarve ishte qëllimi një takimi ndërgjegjësues organizuar nga prezenca e OSBE-s. Zbatimi më i madh i tyre është pjesë e reformës gjithëpërfshirëse në drejtësinë shqiptare.